Kryetari i Parti Socialiste të Republikës Shqipëris, Edi Rama, në daljen e par publike për ditën e sotme deklaroj se me këto zjedhje ka fituar Shqipëria. Për mua personalisht, ky nuk është triumfi disave kunder disave, por ky është triumfi i sovranit që ndau me këto zjedje, Shqiprin nga historia e proceseve zjedore të manipuluara dhe të deformuara, që e një losën keq i mazhin e vendit tonë, tha Rama. Duke folur nga selia e Parti Socialiste, së bashku me sekretarin e Internacionale Socialiste, Luis Ayala, Rama kërkoj nga skuadrat numruese të sëdjathës, që të bashkëpunojnë për përfundimin e procesit të numrimit. Ky është një moment i rëndësishëm rëndës Shqiprinë dhe të gjithë socialistët. Do doja ti dërgoja në ngushlimet të gjithë atyre që u preken nga incidenti i lachit tha ajala. Zyrtari i lartë socialist u rojë si kreun e pësës Rama, ashtu edhe kreun e lësë i si Lirmeta dhe shpreju besimin se të dy së bashku do të kryoj një vizion të ri. Ndarja para prake e mandateve si pas kalkulimeve mund të jetë koalicioni majt 84 deputet, koalicioni djath 56. Vëshguesit ndërkomtar në vlerësimin e tyre para prak, thanë se zgjedjet ishin aktive dhe konkuruese, por mos besimi me sforcëve politike e dëmtoj mjedisin.